Jo ti me këtu zë madhe. Mos jabe për mos jabe fjalë. A ditë që më bërti ti grekë më, po ja pranova atë se ndoshta pak edhe prova i qik. Për çfarë kam po, unë fjalë? s'kam gënjë, jam i pasër. Por për nivela. Por ideja është kjo që kjo që ka shkëndin, shumë shkëndin për mua, që çasi që erdhi. Po zoti, kjo më thotëm për çasin kom teatër. Po unë jam pra më kjo është shumë më kur dolim. Por edhe diçka më do të thotë se se iki iki i shoh gjithë me. Edhe ka dhe për tyje për është direkt. A mund nafta, diku po tutë të kjesë, ka konkurencë, po konkurencë të Vlora. Jo, me Vlorën e kam diskutuar me këtë. Kjo ka qenë e para faqe kam diskutuar unë. Jo, jo, i me do shofë sy diku tjetër, këtë ty. Thash une, nuk du me pas kontakt me ty që shpronë. Po do kesh kontakt se jemi me i shpi. Okej, shëtëni, au qove që shja e mirë, se antjetë. Nuk du në shëtëni. Okej, shtuj kom, bashkët e poshtë. Jo, do rikë të lakë. Ja për dikë i ke shokim. Hek! Ja. Se së mbyn, sen së mbyn. Se, po mi me mbyn ti mu. Po hek, bre, hek. Zdu me ti. Hek. A do të zitë, thani me qatë. Në sy. E këpëton e qapar. Kër reagojnë fatma të shtënë e marë si pelqim. Se ti të ashtë ashtë nga bërë. Ane, ane, merë shka du shtë e drejnë. Këpëton, ka kamarë mu, se imi fokusu i kamarë. Dalë me mija një kujishë. Dalë me një kujishë, të kam dhe qi kamarë mu. Se imi transmitim live. Po mani. Po vizetojm një çështje shumë. Po mos mu afro nga bre çfarë. Te shumë bëve ato bre çfarë. E, çe çove veçi humën, ka me ka sa. Sa jetë ma vitu. Moj, po diskutojm çështje më të bukur që ekziston me dashurinë. Për mendimin tim, dashuria që ka, ndjenja që ka mashkulli për femrën. Një nga temat më të bukura që mund të ekzistojë në botë. Unë çipi në 7 gazeta. Çfarë thotë? A konsiller? Gazet. Çfarë është? Po çfarë gazetën ne kemi? Nuk është doti për lidhje publike. Lidhje publike. Eno deklarohet për Oj, mos ma përmend emrin, thash, çka ti më thua? Eno më thash, u. Ç'to thash? Hek. Hek. Bravo. Hek, mos më shpëlej. Po dije pasaj ajo, it's my love, good morning. Hek. Jo, jo, çeshu. It's my love. Po i gjetë. A më sut. Dion si me babën gazetë. Mos e vë atje për strategji. Ça e të çit? Ty më ni laf, ta voj mbajat këtë. Kush e bën? Po më shë, ej, më shë. E di që si i kam ato... E gjone, i shu, i shi flutro. Këte ka mund, këte ka mund, drejt, direkt, po po, nuk di unë, jo po bini nga Kina. Unë i bi me lave nga Kina. Mama, për që që në femër si bi direkt, papa. Me rritë të shqimi. Me rritë të shqimi. Qështë e di unë, ka pos më përmenë edhe shoqja juve dëvën prime, po se di pse. Në është ta ka ngrujt për këtë prime. Shoqja jo. Shle marë? Shle e dorën. Lidhja ju. Jo, jo, se po më dhamë shqipën. Prime. Mendoj që një në projimin tjetër ka pos më fojë. E di se imaginojë, e di se imaginojë në falë, se mund përmenët, dhe thot Ardisa, do është ta përkërjot një lidhje e re. Po që farë ti mërë? Hej, që re këto se ka boke? Rap sekuensat e videos. Me pamë me figurë me zaf. Do kemi mendimet e gjithë banorëve. Gjithë banorët janë dakord. Gjithë banorët thonë nuk e dan. Ti çfarë do bësh? Kush e thon? Na thonë ato që keti shoqtin tonë. Ata thonë çamë. Sepse kanë pas ke shok jam me ditën pa. Ajo do thot Flora. Do thot Flora para, po, jam dakord që kjo lidhje vazhdon. Flora thotë ko pëlqen ti dakord. O me Flora thot me jo, ky çifti do bëhet Eno dhe Mira, po duhet të bëhet se shkojnë. Kaq. Edhe i ke pyetur Florën, më thotë po këtë mendim. Apo nolosh. Jam se vini nat. Po nolosh. Vini nat. Nalo. E me këtu ne mos mund. Vini nat. Me këtu ne mos mund burri ka. Vini nat. Nalo. Ciao, ciao po. Ciao po polis. Ja, ku ke dorë ndaj. Me vendimin. Ha Flora. Ciao me burri. Serioz. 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 Ciao me burri. Bo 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 bo. A kam kimi me. A kemi kimi biologji matematik. Histori. Çfarë që ndje për të kan? Po, tangjela. Ndje gjen pesa. Tangjela. Tangjela. A kam kemi vlorë të abhajit? Jo. Vlorë thash? Absolut jo. Vlorë thash? Vlorë thash? Në njerë të këshimi. Hek! Hek thash! Hek! Hek! Iga, iga, iga. Hek! Mos mos tërë ti mua, si shëjtan. Po hek! Hek! Më shëllë e gojën të. Hek! Lenë, zonë më shëllë du, lenë. Hek, bre bojë. I kam fanë këtë dhoma të përgjët. Lenë të dhënojë. Hek! Se unë këshu e duhe dhe qikë femën tjetë. O, hek! A merë vërë shimë! O, hek, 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 hek,
se mai kroj, se dhe i djeq ka shos se dhe i birinka. O, o, si, si. Kosh më ka shos? Jo, kur një s'ku shos. Ma sut ziza ke shoshtinja ti me? E. A, ta, për ty e dinim për ta? Oj, qik. Ma sut ziza ke shoshtinja. Këto ka qenë gjithë pare që kam gjafsun, që kam arsun. Hadi, dajmë të trajsh. Me nimin të amë nëse e ku. Ola, di çka kanë 2000 tonë kërku, edhe ka thënë tjetër me poshtë botën me këtë, çdo me bota. Çfarë çfarë nuk ka pas për 5 minuta. Për 5 minuta. Çdo pikë kufi në rast lufte. Tesën më thon shumë, se më ka thënë kam me babën e bashkëna ku tim nga që në